shëndetje po ju familje të dëshmorëve. Ish ushtarë të ushtrisë lojmëtare për PSHF Bedvest dhe Bujanoc. Të nderuar bashkëshatarë, mysafirë dhe ju simpatizantë të Partisë Demokratike, dhe një përshëndetje veçantë shkon për kryetarin e Partisë Demokratike, zotëri magjistër Nagip Arifin. Si dhe kryetarin e komunës së Dardanës, zotëri Shaip Surdullin.